Good morning, everybody. It's a pleasure for me to be here this morning. Mayor, Deputy, ladies and gentlemen, dear participants, I'm happy to be together with you all here in South Mitrovicë. The topic of today's roundtable, as stated by Ridea and Labinot, is the dialogue, the restart of dialogue between Pristina and Belgrade. And we as an embassy believe it's very important indeed to have an inclusive process where stakeholders throughout Kosovo has a chance to bring forward their opinions and have a say. As we all know, the dialogue between Kosovo and Serbia is a core national interest to both countries. The outcome of the dialogue will be important in shaping the future of both. The intention is to restart the political dialogue as soon as the two parties are ready. I believe there is a genuine will for both sides to engage in a constructive way. The dialogue will, of course, not solve all problems. We all know that. But it is, after all, a precondition for further European integration, normality, and new opportunities for all. As part of preparations for the new dialogue, Kosovo must first internally discuss options and priorities. It should be an inclusive process, as I said, including policymakers, stakeholders, and civil society from all communities. The purpose of the research report to be presented here today by the Ridea Research Institute, in close cooperation with the Balkans Policy Research Group, is to provide facts and information that can help in mapping out options and priorities for Kosovo. The report is sponsored by the Norwegian Embassy, and as you may be aware, Norway has a long tradition of supporting dialogue and conflict resolution worldwide. Based on many interviews and other relevant sources, the report outlines different options and opinions and views on the future dialogue. But even more important, the report indicates some common ground and consensus among the vast majority of respondents, and which is, I believe, a very good starting point. I hope that you here today will discuss the possible scenarios, the possible solutions, and the possible compromises, not the least, presented in the report. Let me also stress the following. I believe it's important that representatives from the Kosovo Serb community engage in the internal dialogue in Kosovo. The outcome of the dialogue will have substantial impact on all communities in Kosovo. Pristina should be aware and take into account the views of all communities in Kosovo before defining a mandate and a broad-based platform for the dialogue with Belgrade. Thank you. Tri skenare të mundshme në fazën e ardhshme të dialogut dhe dy skenaret e para përmbajnë si variante të ndryshme. Për shembull, skenari I parë është vazhdimi I status quo-s. Sipas këtij skenari nuk do të ketë dialog, të dyja palët do të qëndronin në pozicione diametralisht të kundërta. Pjesa dërmuese e të intervistuarve argumentojnë që dialogu në fakt nuk ka alternativë. Një opsion tjetër I sugjeruar në kuadër këtij skenari është ndërprerja e dialogut me Serbinë dhe zëvendësimi I tij me dialogun me serbët lokal.
mirë po përfaqësues të ndryshëm të serbëve lokal, komuniteteve jo shqiptare, edhe pse mbështesin dialogun e brendshëm me serbët e Kosovës, po nuk e shohin si zaventësim për dialogun me Brukselin. Pavarësisht dallimeve lidhur me qëndrimet ndaj formatit aktual të dialogut, vetëm një pjesë e vogël e të intervistuarve e kanë mbështet këtë skenar. Varianti i dytë i po këtij skenari është vazhdimi i dialogut në formatin aktual, ku BE-ja do ta mban nivelin e tashëm të angazhimit dhe do ta përdor kushtizimin për të ushtruar presion mbi Kosovën dhe Serbinë në zbatimin e marrëveshjeve ekzistuese dhe ndoshta arritjen e marrëveshjeve të reja në fushën e arsimit, shëndetësisë, por pa e obliguar palët që të nënshkruajnë një marrëveshje gjithëpërfshirëse dhe juridikisht të detyrueshme. Shumica e të intervistuarve në fakt e refuzojnë vazhdimin e status quo-s. Vazhdimi i status quo-s kryesisht është përkrahur nga disa liderë serb, edhe një arsye pse e kanë refuzuar këto është se vazhdimi i status quo-s mund të ketë ndikim negativ në shëndërtimin dhe integrimin evropian të Kosovës. Po ashtu një zgjatje status quo-s rrezikon të mbyll Kosovën në kategorinë e konflikteve të ngrira, pra ngjajshëm me entitetet e kontestuara të mbështetura nga Rusia në Kaukaz, Abkazia dhe Osetia Jugore. Ndërsa skenari i dytë përfshin normalizimin e plot të marrëdhënieve përmes një marrëveshje bilaterale. Varianti i parë i këtij skenari është normalizimi i plot që konfirmon nëpërmjet marrëveshjes reciproke që konfirmon shtetësinë e Kosovës brenda dhe jashtë në këmbim të mbrojtjes së të drejtave politike, kulturore dhe fetare për serbët e Kosovës, si dhe integrim progresiv të Serbisë në BE. Shumica e të intervistuarve kanë shprehur një pikpamje pozitive për këtë lloj skenari, megjithatë theksojnë se në fazën e ardhshme të dialogut duhet të ketë vija të kuqe, si për shembull të mos diskutohet mbi rendin kushtetues, të mos diskutohet mbi propozimin e Ahtisarit dhe pavarësinë dhe integritetin territorial. 1 në 10 të intervistuar përkrahin koncesione të reja nga Kosova, 2 në 3 kundërshtojnë ato dhe 1 në 8 kanë shprehur mendim neutral. Çështja e arsimit dhe trashëgimisë kulturore është theksuar se duhet të rregullohen ekskluzivisht sipas planit të Ahtisarit dhe Kushtetutës së Kosovës, po ashtu përveç njohjes së plotë dhe të qartë të Kosovës nga Serbia, Kosova duhet të insistojë në një pako më të gjerë që përfshin detyrime shtesë për Serbinë në lidhje me dëmshpërblimet e luftës, zgjidhjen e problemit personave të zhdukur, si dhe kthimin e pronave dhe kthimin e fundit pensional. Pavarësisht përparësive të një skenari të tillë, është me pak gjas që leadershipi i Serbisë të jetë i gatshëm që ta njohë zyrtarisht Kosovën në këmbim të një antarësimi progresiv në BE. Varianti i dytë i këtij skenari përfshin atë që Kosova dhe Serbia të nënshkruajnë një marrëveshje ligjore të obligueshme me të cilën Serbia njeh sistemin politik dhe ligjor të Kosovës duke përfshirë mundësinë për të fituar një ulse në OKB, por pa njohje formale në këmbim të drejtave politike, kulturore dhe fetare për serbët e Kosovës, si dhe integrim progresiv në BE për Serbinë. Edhe pse në krahasim me variantin e parë të këtij skenari, një skenar i tillë mbetet alternativa e dytë më e mirë, pasi që përfshin antarësimin eventual të Kosovës në OKB. Shumë nga të intervistuarit theksuan rëndësinë që antarësimi i Kosovës në OKB të jetë pjesë e marrëveshjes përfundimtare. Megjithatë, implikimet e këtij skenari mund të jenë që antarësimi në OKB mund ta ndihmojë Kosovën në fuqizimin e pozitës ndërkombëtare, por sovraniteti i jashtëm nuk garanton edhe sovranitetin e brendshëm, sikurse kemi rastin e Bosnjës. Po ashtu antarësimi në OKB nuk është aspekti më i rëndësishëm i shtetësisë dhe jo domosdoshmërisht e konfirmon atë. Edhe nëse Serbia e pranon ulsen për Kosovën në OKB, s'ka garanci që Rusia nuk do ta përdorë vetën. Skenari i tretë, po ashtu i nxjerrur nëpërmjet intervistave, ka të bëjë me aranzhime, me mundësinë e aranzhimeve të reja territoriale, pra shkëmbimi territorial bazuar në parimin quid pro quo,
pra diçka për diçka. Kjo përfshin korrigjimin e kufirit në veri të Kosovës dhe lugin të Preshevës në Serbi, pra ndryshimin reciprok i kufive të Kosovës dhe Serbisë. Një angazhim i tillë territorial do të rregullohej përmes një traktati paqeje, fillimisht me njohje reciproke dhe garantuar nga BE-ja, SHBA-ja dhe aktorë tjerë relevant. Nga të tre skenarët, është evidente që ky është skenari më i rrezikshëm, i papërshtatshëm dhe njëkohësisht më kompleks. Një numër i madh i të intervistuarve nuk e ka mbështetur këtë alternativë me arsyetimin se mund të shkaktojë reagim zinxhiror në tërë rajonin. Për më tepër do të hapte çështjen e shtetësisë Kosovës dhe mund të çonte në një konflikt të ri. Kosova po ashtu mund të dilte humse për shkak të Trepçës dhe Ujmanit apo Gazivudës, rrezikut të shpërbërjes së shtetit dhe fakti që mbi 50% e serbëve do të mbeteshin brenda Kosovës. Disa nga të intervistuarit e kundërshtojnë një skenar të tillë me arsyetimin se ai paraqet një mundësi për projektin e vjetër të Serbisë së Madhe dhe kjo shënon një kthim në konfliktet nacionaliste të viteve të 90-ta. Disa nga përkrasit e këtij skenari mendojnë që kjo është zgjidhja e vetme afatgjatë, i largon Kosovës një barë apo se është e pranueshme vetëm nëse asgjë tjetër nuk funksionon ose mënyrët e menduarit jashtë kornizës aktuale. Megjithatë, korrigjimi eventuali territoreve mund të diskutohet vetëm pas njohjes reciproke ndërmjet dy shteteve. Dhe për fund, të dhënat nga intervista po ashtu sugjerojnë për një numër rekomandimesh, në mesin e të cilave ne do të prezantojmë këtu. Kosova duhet të angazhohet për këtë dialog dhe të shfrytëzoj këtë mundësi për të zgjidhur të gjitha çështjet dypalqe me Serbinë, për të dëshmuar dëshirën e saj për marrëdhënie të mira afqinësore dhe për një perspektivë progresive evropiane dhe euroatlantike. Kosova duhet të kërkojë një marrëveshje të normalizimit të plotë dhe njohjes reciproke me Serbinë. Institucionet e Kosovës duhet të jenë të vetëdijshme se antarësimi në UKB e as njohja nga pesha e BE-s nuk ka të ngjarë të garantohet në këto negociata në formatin aktual. Prandaj njohja reciproke është e domosdoshme. Është e këshillueshme që institucionet e Kosovës të shmangin, pra të mos ndjekin skenarin e parë dhe të tretë të identifikuar në këtë studim dhe përpjekja e tyre duhet të jetë e orientuar për skenarin e dytë me preferencë për variantin e parë. Institucionet e Kosovës duhet të kërkojnë një konsensus më të gjerë politik dhe shoqëror dhe mbikëqyrjen e vazhdueshme parlamentare. Pra kjo mund të shtrihet përmes tre mekanizmave. I pari mund të marrë formën e një ekipi të përbërë nga partitë e ndryshme politike, duke përfshirë edhe shoqërinë civile dhe botën akademike. I dyti duhet të përbëhen nga Kuvendi i Kosovës dhe i treti një zyrë teknike dhe koordinuese në zyrën e kryeministrit që do të mbulonte zbatimin e marrëveshjeve. Po ashtu liderët e Kosovës duhet të insistojnë që faza përfundimtare e dialogut të ketë një afat kohor të qartë dhe të rezultojë me një marrëveshje përfundimtare që është ligjërisht dhe politikisht e qartë, e detyrueshme dhe jo e dy kuptim. Çdo marrëveshje përfundimtare duhet të diskutohet në publik dhe në kuvend dhe të miratohet nga Kuvendi i Kosovës në përputhje me procedurat kushtetuese. Faleminderit. Unë e ndëgjova me vëmendje për arsye se kam qenë pjesë e delegacionit të mëparshëm të qeverisë së Republikës Kosovës në Bruksel dhe di se si shkojnë ato pjesë, për arsye se kemi pas 5 marrëveshje për të implementuar dhe kam qenë pjesë e marrëveshjes për Mitrovicën, lirimin e urës, revitalizimin e urës, lirimin e blokadave që ka qenë pjesë në veriut të kufiri administrativ në 2 komunat, e cila fatkeqësisht ende nuk u nënshkruar nga kolegu jam Rakić, cili kemi pas biseda të jashtëzakonshme edhe në Bruksel edhe në Prishtinë. Dhe unë mendoj se kishte qenë më së miri që fillua dialogu lokal, me njerëz lokal të qytetarëve tonë, pavarësisht cilët nacionalitet vinë ata,
të ulemi të bisedojmë me ta dhe të përmbushëm disa kërkesat e tyra për të i kyç në proceset politike, por edhe ekonomike, edhe ato arsimore, shëndetësore dhe gjitha të tjerat, dhe të ulemi të bisedojmë me ta. Dy sene duhet të jenë të rëndësishme, si me asmendimit tem, që para se të shkohet në dialog, duhet me pasë pikat për çka po shkojmë dialog dhe që po dialogohet në atë pjesë atë, për arsye se nëse shkojmë paushall, atëherë edhe kthehemi paushall. Nëse ne mas pari në Kuvendin e Republikës Kosovës duhet më marrë pilëqimi për pjesë të cilat ka më negociua, dhe ne dim se jemi sovran, shtet sovran, i cili negocion vetëm mund me negociua për kufirin aktuali, cili është taj dhe për njojnë e dy shteteve si Serbia dhe Kosova ato, dhe pjesën e mbranshme duhet me mbet vetëm lokal. Për arsye se dëshira e Serbëve unë e di që është ndrimin e territoreve dhe na nuk kemi nevojë të ndrojmë territoret se dy territoret janë shqiptare, dy territoret janë të Kosovës dhe na nuk kemi çka me këmby atë. E keqja është që ata çdo herë pjesa e veriut duhet me marrë vendime në Beograd dhe jo pjesës lokale të komunave që ne i kemi afruar sërve që të qeverisën në për vende ata ku banojnë, dhe tani të fillojnë procedurat të tjera të zhvillimit të tyre politik për të dalur një pjesë të bosnjëzimit të Republikës Kosovës. Fillim me asocionin, tani të referendumi në për komunat ku ata qeverisin, dhe pastaj një platformë tjetër e cila neve nuk po duas me përmend. Këto gjërat ata duhet mi harruar, ne jemi shtet dhe do të jemi shtet në gjithë territorin e Kosovës, ndrym kufeve nuk ka, sepse bëhet ndrimi kufeve, atëherë bëhet cilët kutia e Pandorës, e cila me të vërtetë kishte me fut krejt Ballkanin në një konflikt të hapur, për arsye se shumë shtetet tare që janë të themelume kanë njerëz, qytetarët vetë, të nacionalitetit vetë në për shtetet ku ata janë dhe dëshirojnë çdo në shtatë si tyre që vinë me kamësi apo kamp të nacionalitetet të ndryshme dëshirojnë të bashkangjitet shtetit të tyre. Kështu që atë platformë duhet mu largu nga skena politike, kufi nuk ka ndrym, duhet lokaliteti tjetë në nivelin e duart të bisedimeve, sikur që ka qenë me Mitrovicën, ju e dini se si kom gjetë Mitrovicën dhe si është tajt Mitrovica, dhe si do tjetë nesër Mitrovica, dhe në këtë formë ishte mirë që gjitha komunat ku janë me fqinësi, me komunat sërbet bisedohet për një normalizim të gjendjes, po edhe për të ju treguar atyne se jetohet në Kosovën, e cila është shteti, ndoshta më i privilegjumin botë për komunitetet tjera, të cilët nuk e ka asnjë shtet në botë, unë kam shëtit shumë shtetet të botës, po këtë komunitet nuk ja ka ja paskujna asnjë shtet. Sërvësit ne ju kemi dhënë dhe i kemi pas mundësi. Nëse ndarja është problem, për shembull, unë shumë mirë e ndëgjova, sepse ata dëshirojnë që Trepçan të marrin komplet dhe u marrin, të cilën janë dy shtyllat kryesore të shtetit të Republikës së Kosovës nga aspekti ekonomik, dhe ja nuk guxon me ndodh fare hiç, për arsye se ne territorin e Shalës gati krejtësisht pjesën e kanë komunat sërbe, si që është Zveçani, Leposavici, e cili shtrihet në krejtësisht në Shalë atje, po dhe pjesa e ujmarit cila është Zëju Potoku. Kështu që kjo as nuk duhet më diskutu këtë temë, po duhet lidhëm me temat të njohjes reciproke të dy shteteve dhe të fillohet vizioni i këmbimeve të zhvillimit ekonomik, rrugët, autostradat, po dhe gjërat të tjera ekonomike cilat mund të marrë. Unë nuk duhet me marrë kohë tanit, sigurisht do të inkuadrohemi për shumë gjëra në të ardhmen, basi që indigjaj edhe shumë të tjerë cilat do të debatojnë tu,
Kryesisht është që ne duhet në shku në dialog, për arsye se dialogu nuk humb askush për dialogu, çdo herë humb për tensioneve dhe luftrave, po për dialogu su pas njëherë, por duhet të pas njerëz të cilët me të vërtet e din pse në shku atje dhe çdo vendim të ratifikohet në Kuvendin e Republikës Kosovës. Kjo është që unë e kërkoj. Dialogu dhe bashkëbisedimi është mënyra më e mirë për zgjidhjen e të gjitha problemeve të qytetarëve, por edhe problemet të cilat i ka vendi ynë. Mungesa e bashkëbisedimit në vitet e kaluara, në veçanti mos dëgjimi i kërkesave dhe vullnetit të qytetarëve para luftës në Kosovë dhe në republika tjera të ish Jugosllavisë ka shkaktuar shumë viktime dhe shumë gjatëderdhe, sepse ata që ishin politik bërës dhe udhëheqës politik në atë kohë nuk dëgjuan kërkesat të qytetarëve dhe ato pastaj prodhuan luftrën në Kosovë dhe në vendet tjera dhe shkaktuan shumë viktime. Prandaj mënyra më e mirë për zgjidhjen e gjitha problemet të cilat sot ekzistojnë është dialogu, për çka e inkurajoj dhe falenderoj organizatorët e kësaj tërheqëse që të vazhdojnë një debat të gjerë të diskutimeve për zgjidhjen të gjitha problemeve. Ndoshta edhe për të zuar vëmendjen nganjëherë në panelet të tilla ose në iniciativa të tilla përdoren edhe terma të mëdhenj, si që është për shembull finalja e Madhe. Mendimin e ndaj se finalja mes Kosovës dhe Serbisë ka përfunduar me 12 qershor në vitit 1999, kur Kosova përfundimisht ka fituar lirinë e saj dhe rrugën e saj drejt integrimeve evropiane, një rrugë e pakthyeshme e cila besoj se do vazhdoj bashkarisht me të gjitha aktorët politik në Kosovë. Kryetarët e komunave që vinë nga komuniteti serb duhet ta kuptojnë se ata nuk janë ambasador të Serbisë në Kosovë dhe njëjta vlen edhe për deputetët serb në parlamentin e Kosovës dhe për përfaqësuesit e tyre në qeveri, sepse ata nuk janë ambasador të Serbisë në Kosovë, por janë përfaqësues të zgjedhur të qytetarëve të Kosovës, të cilët i kanë votuar ata për të përfaqësuar interesat e tyre në institucionet e Republikës së Kosovës. Dhe sa më parë që ata ta kuptojnë se nuk janë ambasador të Serbisë në Kosovë, por janë përfaqësues të zgjedhur të qytetarëve serb Kosovë, atëherë as më lehtë do të jetë mundësia e bashkëbisedimit dhe e rrugtimit tonë të përbashkët drejt Bashkimit Evropian dhe as më shumë ata do të jenë në shërbim të vetë qytetarëve të cilët i kanë votuar. Deri me tani kemi pasur sjellje prej ambasadorësh të pothuajse të gjithë përfaqësuesve të zgjedhur nga komuniteti serb. Unë mendoj që ata këtë çështjen e politikës jashtme duhet ta adresojnë në Ministrinë e Punës së Jashtme të Serbisë, e cila për fatin e keq të më shumë të qytetarëve serb, sesa të atyre në Kosovë, po investon miliona euro në pengimin e rrugtimit të Kosovës, në pengimin e zhvillimit të Kosovës dhe me këtë po shkakton një dëm kolateral, jo vetëm në Kosovë, por në Serbi, sepse në vend se ato mjetet të shfrytëzoheshin për përmirësimin e jetës qytetarëve serb vetëm në Serbi, ato po investohen në një projekt të dështuar që është tentativa për pengimin në rrugtimit të Kosovës, një projekt i cili e ka pothuajse përfundimin e garantuar, sepse ato miliona euro hudhen kot ose nganjëherë në rrugë shumë të dyshimta, por që nuk ka më mujt me ndalë rrugtimin në Kosovës, sepse pavarësia e Kosovës është e pakthyeshme dhe integrimi i Kosovës në NATO, Bashkimin Evropian dhe Kohën Bashkuar është objektiv i pakthyeshëm dhe i realizueshëm bashkarisht me gjithë aktorët politik në Kosovë. Prandaj mendoj që këto janë disa prej elementeve të cilat duhet të kenë në konsiderat në çdo bashkëbisedim dhe në të gjitha tërheqësat e bisedimeve në veçanti ndoshta edhe u takon edhe shoqërisë civile më tepër në Serbi që të jetë më proaktive në veçanti me ngritjen e zëres saj në veçanti për kërkimin e llogaridhënies mjeteve të cilat shpenzohen atje për pengimin e Kosovës dhe jo për zhvillimin e vetë Serbisë. Unë mendoj që
niveli i dialogut tashëm, nuk duhet këtë ndoshta shumë tituj bombastik ose cilët janë shumë joshës, se sa të vazhdohet pas 12 qershorit dhe pas 17 shkurtit në një dialog të bashkëveprimit, të bashkërendimit në gjithë aspektet mes Kosovës dhe Serbisë, në aspektin e integrimeve evropiane dhe thithjen e investimeve për zhvillimin e Kosovës, por sigurisht që interes edhe i qytetarëve serb do të jetë edhe zhvillimi i tyre që ata mos gjetin si një komunitet në zonat të saktuara i pa zhvilluar, por që ato mjetë të cilat të vërtet thithën edhe për zhvillimin që Kosova në tanësi të jetë një vend i zhvilluar dhe bashkarisht të orientohen drejt orientimeve evropiane. Kryetari Bahtiri dhe kryetari Rakis në Mitrovicë duhet të bashkërendojnë veprimet e tyre për thithur investime më shumë në Mitrovicë, për zhvillimin e Mitrovicës, në veçanti në përmirësimin e kushteve të jetesës për qytetarët në Mitrovicë. Ta zëm shembull, ne kemi 2 spitale në Mitrovicë në një largësi prej 2 kilometrave distancë, por që në të 2 spitalet ka mungesë të jo vetëm mjeteve, pajisjeve mjekësore dhe barnave, por edhe mungesë të kuadrave. Një bashkëpunim apo bashkërendimi 2 kryetarëve dhe 2 drejtorëve të spitalit do të përmirësonte shërbimet shëndetësore në Mitrovicë dhe do të ishin më mirë në fokusin e qytetarëve të Mitrovicës. Kjo mungesë e bashkërendimit sigurisht që shkon në dëm të shëndetit të qytetarëve dhe ofrimeve të shërbimeve shëndetësore në mira. Integrimi i sistemit shëndetësor edhe në veri në sistemin shëndetësor Kosovës duhet jetë objektiv dhe interes jo vetëm i palës shqiptare, por më tepër edhe i palës serbe, sepse me implementimin e sigurimeve shëndetësore në vitin e vijem, atëherë qytetarët serb të pjesës veriore do të pamundësohen që të kenë sigurime shëndetësore dhe kjo pastaj do të jetë vetë në dëmin e atyre për shkak të atyre politikanëve të papërgjeshëm të cilët tentojnë sillen si ambasador në Kosovë e jo si përfaqësues zgjedhur të tyre. Pra dhe njerë falënderit i ndërum për mundësinë që në dhatë për të bashkëbiseduar dhe për mundësinë që të ju inkurajojmë që vërdet me anë të bashkëbisedimit të zgjidhim të gjitha problemet dhe mos marrëveshjet të cilat i kemi me ato që deri dje e kemi konsideruar do të thotë armiq, po që tani duhet të sillemi si fqinj, si 2 shtete të barabarta dhe kjo është rruga më e mirë e zhvillimit të vendeve tona. Falënderit. Që nga fillimi ky proces të përcjellur me mangësi të theksuara, siç janë mungesa e transparencës, ku 48% e qytetarëve mendojnë se Kosova nuk ka përfituar asgjë, apo nuk kanë ide se çka ka prodhuar ky proces. Mungesa e konsensusit bashkëshoqëror dhe anashkalimi i qëllimshëm u kurendit të Republikës së Kosovës dhe rezolutave të saj, dhe zhvillimi i një dialogu jo parimor dhe asimetrik ku Kosova ka qenë vetëm temë e as si palë. Dialogu tashmë 6 vjeçar ka pasur tepër investim e shumë pak kthim. 6 vite ka dominuar agjenda e Republikës së Kosovës dhe në fund kemi mbërritur në situatën kur 2 rezultate kryesore të këtij dialogu kanë qenë pajtueshmëria për themelimin e bashkisë komunave serbe apo zajednica dhe krijimi i lista srpska si partner i qeverisë për implementimin e agjendës Serbisë Kosovë. Sa i përket këtij dialogu 6 vjeçar, ka një studim interesant nga Universiteti Columbia ku tregon dështimet e këtij dialogu. Bllokimi i marrëveshjes për reciprocitetin e diplomave, mos implementimi i marrëveshjes për energjinë, mos implementimi i marrëveshjes për katastrin, mos implementimi i plot dhe shpesh vështirësimi dhe ndalimi i lëvizjes së lirë, duke përfshirë mbulimin e targave të veturave, mosnjohja e dokumentave personale, arrestimi i shqiptarëve në vendkalimet kufitare apo dhe rasti i fundit i ndalimit të udhëtimit të karatistëve tonë në kampionatin evropian Novi Sad. Kosova ka ndërtuar vendkalimet permanente kufitare, ndërsa Serbia refuzon ndërtimin e tyre. Pavarësisht marrëveshjes për tregti të lirë dhe dogana, Beogradi vazhdon të përdor ullat paralele që është shkelje e marrëveshjes së CEFTA-s. Ura mbi lumin Ibër akoma nuk është funksionale për qarkullim të lirë të njerëzve dhe mallrave, ndërkohë kemi pasur barikada dhe parkun e Paqës apo turpit si të dëndëm. Dhe bllokimi i Serbisë bërë Kosovës në anëtarësimin në organizata ndërkombëtare si ajo më e rëndësishme në UNESCO. Andaj mendojmë se është e domosdoshme
themelimi Komisionit Hetimor Parlamentar, që të ulëmtojnë të gjitha zbatimet dhe mosbatimet e marrëveshjeve nga energjia, telekomunikacioni, liria lëvizjes, njëja diplomave, gjyqësia dhe policia në veri, përfaqësimi i ndërsjellë diplomatik, menaxhimi i përbashkët të kufirit dhe çështjen e fusnotës. Marrëveshja e parimeve thotë që daci që prilli 2013 dhe votuar në Kuranin e Kosovës në qershor të po atij viti, duhet të dërgohet në Komisionin e Venedikut, sepse ka premisa jo demokratike, por edhe ato raciste e shoviniste posaçërisht në pjesën që ka të bëjë me policinë dhe gjyqësinë. Kemi nevojë për një dialog të brendshëm. Është i domosdoshëm në dialog në të gjitha institucionet, shoqërinë civile dhe media, se çfarë dialogu dëshirojmë. Nuk duhet të hyjet verbalisht edhe në një dialog të pa kokë, por të diskutojmë për kushtet, për parimet, për agjendën, formatin, procesin dhe destinimin për çfarë do dialogu në të ardhmen. Kemi nevojë për një dialog kombëtar për dialogun me Serbinë, por edhe një dialog paraprak me Brukselin para dialogu me Serbinë. Nuk mund të vazhdojmë dialogun pa pasur një reflektim institucional dhe mbashkëroqësor për procesin e deri tanishëm 6 vjeçar. Në këtë frym, kemi nevojë për të ndërtuar një qëndrim konsensual të gjithëmbashëm për raportin tonë me Serbinë. Lëvizja vetëvendosje kundërshton një qeveri konsensuale me qëndrime të ndryshme ndaj Serbisë dhe parapalqejmë qëndrim konsensual ndaj Serbisë pa marrë parasysh përbërjen e qeverisë. Për më tepër, mendojmë se nuk ka demokraci pa opozitë. Mund të ketë pushtet pa opozitë, pushtet pa demokraci, por nuk ka demokraci pa opozitë. Ne mendojmë se pozitës i konvenon një qeveri konsensuale, ku mund ta kesh personale apo partijake, qëndrimin ndaj Serbisë, por konsensuale për qeverisje. Kërkojmë një konsensus nacional kashi Serbisë. Asesi nuk mendojmë kundër serbëve lokal në Kosovë. Përkundrazi asnjëherë nuk vendosim shenjë barazimi ndërmjet serbëve lokal dhe Serbisë. Për lëvizjen vetëvendosje çdo ditë që nuk kemi dialog me serbët lokal është ditë e humbur. Dialog me bashkëtorët tonë duke jepur prioritet asaj të përbashkët mes nesh, siç janë mungesa e vendeve të punës, mungesa e drejtësisë, hallet e përditshme e posaçërisht në fushën e ekonomiko-sociale. Në vend të dialogu diplomatik në Bruksel me dyert të mbyllura, kuftohen krerët e shteteve që marrëveshjet e tyre eventuale t'u ashesin qytetarëve të tyre kur të kthehen në vendet e tyre, duke përdorur atë gjuhë dy kuptimshe, do të insistojmë për një dialog të hapur, shoqëror e demokratik me theks të veçantë për zhvillim. Më më rëndësi se pajtimi me serbët e Kosovës dhe shqiptarëve është njohja e Kosovës nga ana e Serbisë dhe një ballafaqim i saj me të kaluarën, ku do të përfshijë pendesa, por edhe dëmshpërblimi dhe zhdëmtimi. Shumica e serbëve në Kosovë janë shfrytzuar dhe instrumentalizuar nga Beogradi për politikat e saj hegemoniste. Në veri, nuk janë të gjithë serbët e njëjtë, siç nuk janë as krejt shqiptarët. Dialogu mes Kosovës e Serbisë i bën të gjithë serbët e njëjtë. Dialogu i brendshëm me serb tregon se kemi edhe shqiptar edhe serb të ndryshëm. Spari më duhet të shpreh keqardhje për mospjesmarrje të komunitetit serb në këtë rrugë dhe kjo në një farë mënyrë mund të lezohet edhe si mesazh për ata që dëshirojnë ta marrin si të tillë. Më lejoni të paraqes qëndrimin e Lidhjes Demokratike të Kosovës si parti opozitare për temën në fjalë. Dialogu nuk ka alternativë, ose alternativa e saj në mënyrë konsensuale është e padëshirueshme nga të gjithë. Dhe pasi që dialogu nuk ka alternativë, nuk do të thotë që finala e dialogut është pa alternativë, por është në një mënyrë me shumë alternativa. Pra finala e dialogut ka shumë alternativa në të cilat ne mund të shkojmë në njërin apo në tjetrën. Në vija të trasha dihet pak a shumë ekstreme nga ku nuk mund të detyrohet Kosova të shkojë më tutje dhe nga ku nuk mund të detyrohet Serbia që të shkojë më tutje se nga ajo. Por brenda kësaj hapësire ekziston një hapësirë që për diplomatët është e mjaftueshme për të gjetur manovrime të ndryshme dhe për të fituar ose humbur nga tërë ky proces. LDK ka mbështetur që nga fillimi rezolutën e Kuventit të Kosovës të vitit 2011 për të dialoguar me Serbinë. Por para se të vazhdohet tutje në këtë marrëveshje finale që po quhet, duhet për një rezume e dialogut të deritashëm tekniko-politik, e cila ka filluar pra që nga vjeshta vitit 2011, pasi që pa një skanim të gjendjes momentale, finala mund të jetë të dëmshme për interesat jetike nacionale. Kisha apelu që nëse jetësohet platforma fundit e qeverisë së Kosovës për dialog me Serbinë, e cila është pra aprovuar rishtazet në qeverinë e Republikës së Kosovës,
duhet që në varësi nga tema që të trajtohet në ekipe negociatorë të Kosovës të jetë gjithmonë një përfaqësues nga qyteti i Mitrovicës. Pasi që është shumë lehtë, po dim të merre vendime nga Prishtina për Mitrovicën. Dhe ato donjëherë po bëhen pa të ndjenjen e nevojshme të interesit nacional. Dhe sepse vetëm një venda si Mitrovicës i din ato problemet dhe specifikat kryesore me të cilat përballet ky qytet. Dhe pasi që donjëherë po shkakton edhe probleme strukturore të mëdha në Republikën e Kosovës dhe për vetë jetesën në këtë qytetin e Mitrovicës. Sa i përket platformës së qeverisë, qëndrimi ynë parimor është që duhet të arrihet një konsensus nacional për këtë çështje. Edhe në platformën e kaluar të vitit 2011 të qeverisë është thënë aty që qeveria duhet në mënyrë periodike të raportojë Kuventit të Kosovës për marrëveshjet që arrihen me Serbinë. Sa është bërë kjo është një pikpyetje e madhe. Por duhet thënë se konsensus institucional, madje mendoj që duhet të arrihet një konsensus shoqëror për dialog me Serbinë, nuk duhet të shikohet për pazare politike, për interesat të vendit dhe gjithherë dhe domosdoshmërisht duhet të kalojnë nga institucioni i Kuventit të Kosovës. Falënderit. Skenari më i pranueshëm për mua do ishte ai më pak i dëmshëm për qytetarët. Do me thonë qytetarët, njerëzit në përgjithësi, jo vetëm të Mitrovicës, që do thotë qytetarët e Mitrovicës janë më të afektuar nga dialogu, por edhe më tutje në Kosovë, po edhe në rajon, se çdo skenar që do dilte nga pakoja e Ahtisarit do kishte sigurisht që do kishte më shumë, do të thonë, efekte të tjera. Qytetarët, siç e thash, qytetarët e Mitrovicës e dinë më së miri efektin e dialogut. Çdo marrëveshje që është bërë deri tani ka pasur efekt në qytetarët këto. Në anën tjetër, qytetarët e kësaj pjese asnjëherë nuk janë pyetur se si afektojnë këto marrëveshje jetët e tyre. Nuk është bërë as mundi më i vogël të informojnë ata e lërë më të përfshin proces. Dua të them që dialogu ka qenë jo transparent, ne si shoqëri civile kemi ngrit këtë çështje dhe kemi kërkuar që dialogu të jetë më transparent, që shoqëria civile dhe qytetarët përfshihen në proces, të merren rekomandimet nga qytetarët, por kemi hasur në vesh short. Përderisa liderët tanë kanë dialogu për qytetarët, ata është dashur të japin llogari për të gjitha temat. E kuptoj që jo të gjitha detajet mund të bëhen transparente, por interpretimi i marrëveshjeve ka qenë i ndryshëm nga të dyja anët. Mos informimi i duhur ka lënë vend për interpretime të ndryshme, të cilat kanë ngjall dyshime, pasiguri, frikë tek qytetarët dhe të humbë besimin në këtë proces. Në parim, jam për dialogun, për vazhdimin e tij, sepse si aktiviste në një organizatë që punon për ndërtimin e komunitetit Mitrovicë, e që dialogu është një nga format më të rëndësishme të kësaj organizate, sigurisht që jam pro dialogut, edhe mendoj që dialogu është shumë i rëndësishëm. Përmes dialogut dhe arritjes së marrëveshjeve teknike, pastaj në 2013 marrëveshja për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, situata e tensionuar në këtë pjesë të Kosovës, e cila gjithmonë ka qenë e tensionuar me çdo gjë që është bërë kënej, na e kemi bartë barën si qytetar. Do të thonë e ka relaksu pak qytetarët, ose të them situatën e tensionuar që ka qenë. Respektimi, por do të thotë që nga ajo kohë, do të thonë zbatimi i marrëveshjeve kanë ngecë në shumicën e rasteve, sidomos atyre të cilat kanë qenë shumë e rëndësishme për qytetarët. Respektimi dhe zbatimi i marrëveshjeve do të duhet të ishte kusht për të dy palët. Nuk mund të dialogosh në Bruksel dhe të jesh pjesë e dialogut për normalizim, ndërsa në anën tjetër të pengosh tjetrin të regjistrohet në organizata ndërkombëtare, të merr pjesë në evente të ndryshme, të rëndësishme për vendin, por të rëndësishme për qytetarin. Në këtë mënyrë po ndëshkohen qytetarët, pa marrë parasysh cilit komunitet i takojnë. Do thotë, unë do ta përfundoj me këto. E ardhmja e të dy vendeve është në BE,
edhe unë besoj se do thotë ky rrugtim ka fillu, edhe unë besoj që kthim mrapa nuk ka. Faleminderit. Hello everyone, I'm Alexander Pajic from Nansen Dialogue Center, Mitrovicë, and unfortunately I'm the only Serbian representative here, but I don't see myself as a Serbian representative, more as a representative of civil society. What I have to tell to you that Kosovo is still a very divided community. And this Bristol agreement and whole negotiations didn't help much to become more joint community than before. I think if we want to improve position of Kosovo, we have to improve position of Serbian community in Kosovo. And if we want to get a better understanding between Pristina and Belgrade, we have to have better conditions for minorities, both in Serbia and in Kosovo. Right now, after the Bristol Agreement, this is not the case, because I think that these negotiations are more between the Serbs and Albanians than between the Pristina and Belgrade. I think that Serbs in Kosovo even have worse position than before, and their life became even more complicated. I'm talking about documentations, about freedom of movement, about recognitions of passports, of other documents. I think everybody in the north, living in the North Kosovo and in enclaves, have similar problems. Me personally, I have a problem to register my children, even if they are born in Kosovo. I have a problem to cross border to Macedonia because Kosovo doesn't recognize my passport that is internationally recognized. And all these small problems that become even more complicated after the Bristol Agreement. I think, I'm talking about Kosovo, I cannot speak about Serbia. I think that Pristina should do more to let Serbs in Kosovo feel as citizens of Kosovo. Because right now, they are acting on the Kosovo Serbs as Serbian citizens. And everybody talking about integration, and this, let's say, struggle between Pristina and Belgrade is going on the head of the Kosovo community, Serbian Kosovo community. If we improve the position of Serbian community in Kosovo, there will be much easier to have talks between Pristina and Belgrade. And I think this final solution or grand finale, or however you're going to call it, is going to be more likely to be a good one. That's from my side. Thank you. Unë përkraj dhe në qysh në fillim që të bashkë bisedohet me qytetarët të Republikës Kosovës, që është edhe pjesa e veriut, që vjen nga shumica sërbe, dhe aty të fillohet biseda për të ardhmen e tyre, për të ardhmen e gjithë vendeve ku jetojnë çdo qytetar i rëndëmt pavarësisht nacionalitetit. Unë ju thash edhe më parë, zhvillimi ekonomik i afron njerëzit, dhe vetëm e tillë mundet të inkuadrohet komplet strukturat ndash shoqërore, ndash ato ekonomike, ndash politike, për arsye se kur të shohin një zhvillim ekonomik, edhe ata nuk shkojnë ato ekstremizmin, e cili unë pajtohem me zotin Haxhiu, e cili me të vërtetë janë përfaqësues nga Serbia, sigur me kanë ambasador e jo si kryetar të komunave apo deputet të Parlamentit të Kosovës. Kjo është shumë e vërtetë, se ata sillen si të tillë, dhe ne duhet me ju kthy qytetarëve të rëndëmtë, siç ju kam kthyer unë në Mitrovicë, dhe kam biseduar me shumë qytetarë serbë, dhe ata janë për normalizimin e gjendjes dhe ju ka dhënë mundësia që ata edhe të debatojnë, po edhe t'ju thojnë përfaqësuesve të tyre se nuk
nuk keni vend më për të na bërë tensione këtu, po për të bërë më të mirën e mundshme për fëmijët e tyre, për familjet e tyre dhe të inkuadrohen në diçka të mirë. Unë kam kërkuar edhe nga kryeministri që të bëhet një zonë e lirë ekonomike në 2 pjesë të Mitrovicës, 2 pjesë e lumit të Mitrovicës, që të jap mundësi investitorëve të investojnë këtu dhe të gjitha taksat për 30 vjet të jenë zero. Për arsye se aty japet grushti më i fuqishëm i nacionalizmëve të cilët dëshirojnë të marrin pezull popullin. Kjo duhet të ndodhë dhe kjo duhet të përqohet edhe të populata serbe, për arsye se vetëm zhvillimi ekonomik mund të na ndihmon këtë drejtim. Unë e kam një projekt përbashkët të cilët zoti Rakesh duhet më në shkruaj. E kam pjesën që ku i bashkon serbët dhe shqiptarët, ku krenohen me qytetin e Mitrovicës, si në pjesën e Veriut ashtu të jugut, është ky projekt i cili po dëshiroj ju sigurisht tonë këtu e keni po licenin e naltë që u ndërtua dhe aja duhet me vazhduar deri ETC-ja. Dhe kjo pjesë e investimit duhet të jetë shërbim të qytetarëve, për arsye se këtu mund të bashkohen qytetarët, lëvizjen të lirë qytetarët dhe të jenë diçka që shohin që është filluar diçka e mirë në Mitrovicë. Dhe ky projekt duhet me ndodhë, unë e kam siguruar mjetët për këtë projekt dhe jemi duke e bërë tash e kemi qitur në të nderë dhe do të vazhdanë. Doshte apo s'doshte dikush, kjo do të vazhdanë sepse unë jam i thirrur që të bashkoj qytetin, jam i thirrur të ndigjoj zërin e qytetarëve, jam i thirrur të bëj diçka për qytetarët pavarësisht cilët nacionalitet, dhe kjo është një pjesë e vogël e investimeve që do të bëhet në këtë shititore që do të lëvizën të lirë edhe serbët, edhe shqiptarët dhe të na merr dikush lakmi qytete të tjera. Unë me kënaqësi më të madhe ju tham se kur i shoh 42 autobusa që vinë në Mitrovicë për të vizituar Mitrovicën dhe parkohen, kjo është një kënaqësi për qytetarët e Mitrovicës, për kryetarët e tyre, dhe unë po mendoj që këtë kënaqësi t'i japim edhe serbëve që edhe prej Leposavicit edhe pejzoj po tokët të vinë në Mitrovicë dhe të shohet diçka bukur, tulin të pini kafe së bashku, të lëvizin mbrëmje së bashku dhe të inkuadrohet kjo pjesë e qytetit. Nuk do të thotë që kjo do të ndalet me këtë, ne do të bëjmë edhe projekte të përbashkëta shumë të tjera. Thash, edhe kjo pjesë, si po thonë, në që të bëhet zonë e lirë ekonomike, edhe pse Bashkimi Evropian rastet të tilla nuk i përkrah sepse nuk një zonë të lirë ekonomike në Bashkimin Evropian, por me cilën se është qytet specifik dhe i ka specifikat e veta, investimet të tilla ish duhet me kanë për të inkuadruar qytetarët dhe të bëhet një zhvillim ekonomik. Unë e di që mungesa e zonave të tilla janë papranueshme për Bashkimin Evropian, por ata ka kaluar 10 vjet deri në këtu. Por ne jemi në fazën fillestare dhe këtu duhet të jap sa kena prit na 20 vjet mu liru një urë. Pse nuk presim 20 vjet dikush të ndërton këtu, të punson dhe zhvillon vendin për inkuadrimin e gjithë territorit. Kjo do të t'ju tregoj, kjo pjesa nuk me dia peshene, do të jetë një ujvar, e cila do të jetë me mama stopak, po. Kjo pjesa këtu, nashta peshene këtë pjesën këtu, do të jetë një pjesë ku do të jetë ujvar, cilët njerëzit cilët ulën këtu të shohin atë pjesë shumë të bukur që do të bëhet të Rokacit, të Tribanes, atë që është aja pjesa e komësorëve që kalojnë anë, do të bëhet diçka bukur atë dhe do të vazhdon deri te TC-ja për bashkimin e qytetit dhe për normalizimin e situatave të cënuar që çdo herë ekstremistët dëshirojnë të eskalojnë, por ne jemi shumë të vendosur. Shumë të vendosëm se qyteti Mitrovicës nuk do të jetë qytet i tensionuar, qytet i pa
i pa investitor, po do të jetë qyteti më i zhvilluar në Kosovë dhe i thret gjithë investitorët të vinë të investojnë në Mitrovicë, sepse Mitrovica është qytet shumë i sigurt, një ndër më të sigurtët për gjithë komunave tjera.